Ndërsa të ftuar në bisedën e parë kam kënaqësinë ta kem një zonjë e cila dikur ishte shumë aktive në media, ndërsa tash është përkushtuar një herë për një herë maksimalisht tek familja dhe binjakët e saj, në një bisedë shumë të këndshme dhe të veçantë pres zonën. Njerëzit që kam punu në media, dhe me thune dhe derën din që shme e qi. Normal, kuftohet, kam bëjtësire autë dhe që shkom të mërë. Faleminderit shumë që je bashkë me neve në studio, shme që e madhe të kemë këto. Sa po të mungojnë kamerat, sa po të mungojnë studio, sa po të mungojnë televizione? Ka ku që i mungojnë, po ka ku edhe që thëmë mirë jam, ku jam. Kur peshe bashkë me fmit, tash televizorin duke u përkushtu me ta maksimalisht, po ka raste kur po thu, ah, e kësha bu ndryshe. Tash ka shof, është Baby TV, her-her, shu që nuk më pjem fort me i këqyre dhe media tona, mirë po, prapë thëmë, ma mirë tri këtu pak, ma largë. Për më larg medjave për një kohë, për një kohë. Momentalisht je shumë mirë duke shiju që të cinto ande bashkë me bukuroshat e tu. Shumë e vërtet. E vlerësoj shumë faktin që e gjete mundësin dhe kuhër me ardhë. Mund them që është hira e parë në bastindjes Herës dhe Daresit, që une po dalë në televizion, në një studio faktikisht, se ku ndalë në intervista të shkurt, pra mirë po në studio, sot është tjera parë, edhe e theva akullin erdha për hatë për tonte. Faleminderit shumë e dashur. Qysh pja bëni me fmit kur po shkput, kur njëri ka aktivitete ose tjetëri? Kemi gjetë një balans me Nekin, kur unë kam punë, Neki po i shef fmit, do të po meret me ta, kur aj po është i nxanën, unë po meret me ta, kështu që e kemi gjetë një mes mirë, deri tash mirë ka shku, po shpresojmë që do të vazhdoj edhe kështu. Do të të dhe Neki ja ka marrë dorën fmiva? Po, qysh jo shumë mirë. A je prej atyre tipave që kritikojnë, që ki teke të saktuara, jo do duhet ja bëje kështu, jo nuk ka qëndosh me vepru kështu? Në fillim mund të them që po, kom pas, si gjdo nane re, dhe për mu është tjera e parë që më bëa nane, dhe kom pas ndështa kërkesa ma specifike, nga frika që mos po bojmë diçka gabim, se të dy të ishim tri në këtë punë, në këtë zanat, edhe nuk ishte zanat i leta spak. Po me kalimin e kohës e kom besu punën Neki që e bëngë, shtu që nuk mirë në mu. Kur t'ja luat i thmit, nuk e qaj kokën për asë gjë. Dhe të di që e bëm punën, ashtu që të ja ka marrë dorën, ja ka marrë dorën. Me gjithatë, unë besoj që të dytë po e shioni shumë prezencën e fmive në shtëpe. Aqë më tepër që i dashurën i shumë edhe i keni dasht shumë gjithmonë. Shumë e vërtet. Deri tash t'i kemi dasht të mitë e tjerve, e tash po e shrujtëzojmë rastin, po i dojmë të mitë tonë. Të kthehem edhe njerë... Pa i lonë anash edhe të tjerve. Të kthehem edhe njerë tek fotografia që ishte para kësaj, ju lutem, sepse do doja shumë që zona ta shete këtë fotografi, që ka kujtime shumë të shumë të realisht, prej një fotografie që ne shohem shumë pak. Kjo fotografi më duket është bo gjatë kohës Covidit më duket, nuk jam e sigurt, për deri sa vetëm ishim në procesin e shtatzanis, në fillim më duket, momente shumë të bukura, kujtojnë momente që fështir i haroj, kemi kalu në përfazat të ndryshme të jetës, dheri sa kemi ardhë këtu, shu që këto fotografi, so erë që i shikojnë, ma rënqetin edhe trupin pak sa. Në fakt, ne kena ka thënë që keni qenë në pritje në atë fotografi, keni qenë në pritje të rezultateve, nëse je shtazoa, nëse jo, sa emocionu se ka qenë periude e pritjes për një përgjigje, që sigurisht për juve ka qenë gjithë bota. Lojmi që e kemi prit me padurim, mirë po edhe me një frik, një dozë të frikës, që qka do tjetë, a do tjetë pozitiv apo negativ, shtë që zoti në gëzoj edhe doli pozitiv. Po besoj nuk e ke paramendu që do të gëzante në këtë formë? Jo, jo, asë pak nuk e kom prit ndështa me një, po që më vijin dy nuk e kom prit asë pak. Po si ishte periuda është atë zëni zona? Si ishte ajo krejt procesi, kështu deri sa erdhe në jetë fëmijët? Proces, pak sa mund më bjenë vështirë që nuk e kom shiju aqë sa është deshtë, edhe po thëmë me mbetë edhe njëherë shtatë zonë, ndështë a e kësha shiju shumë a shumë, se tash po e di që ka kom humë që nuk e kom shiju në atë njërë sa është deshtë. Qka ka bëmës me shiju maksimalisht të zënin? Frika, gjithmonë frika, se ku mos po bëhë diqka, dhe mos po ndohë diqka keqë, edhe ajo së më ka leju me shiju në maksimum, qka i bi pishmanë.
Po me gjithat, ka qenë periudhe bukur, në ndërkohë, vajza, nëse zgabohem, është shumë dinamike se sa djali, a? Ekstrem. Dhe kështu ka qenë edhe kur ke qenë shtatzën. Në momentet kur ke shku për me i vizitu fëmijët për mes ultrazërit, gjithmonë vajzën edhe e ke po, ja ke po fëtyrën. Por djali ta bëri një befasi me rasin e ditë lindjes, a? Shumë e vërtet, ishte 10 djetore, kishin edhe disa ditë para se ata të vinin në jetë, ditë lindja ime, deri në muajin e 9, do thotë nuk e kemi po fëtyrën e arresit fare, në ultrazoj, ishte hera, ajo që shkelmonte dhe disi aj duke umë shefi që të ke durë si ushtu edhe nuk ishte të ftyra fare. Me 10 djetor të vitit të kalium, shkum në rastisit jetë dita që kishim kontrol të doktori edhe aresi leqë, ja po amë ftyrën, po edhe busqeshjen. Në busqeshje shumë të këndshme. Në fakt besoj ka qenë durata më e bukur e ditë lindjes që e ke marë. Shumë e vërtet, skrasot me kurgjot jetër. Po, qështë është me i pas në të njëjtën kohë dy fëmijë zona, dy persona që kërkojnë kujdes mbi gjitha prej teje. Sa do që mund është me pas ndihmë prej nekit, sa do që mund është me pas ndihmë prej familjarëve, realisht desha ose jo, kujdes i parë që kërkohet për ta, jetë. E vërtet, nuk është e letë, nëse them po gënjej, është pak sa e vështirë, mirë po... Atë moment që i shef dy ftyra angjëllore të të busqesh, sa do që të bojnë ndoshta nervozet, lodhin e krejt, ato krejt harohen, që atë moment që i shef fëmijë të busqesh. E mira e fëmijëve tonë është që sa që të gjohen prej gjumit, zgjohen të busqesh e kanë qatë mirë, që nuk zgjohen të qajt, edhe që atë moment që i shef të busqesh, i haroj krejt ato mundin edhe krejt ato tjera. Fatmirësisht e cek edhe vetë, ndima e nekit më ka ndimu shumë, do të thotë më ka lehtësu krejtë këtë punë, pa ta nuk isha mujtë me mri, po mirë është. Për, Zoana, qëfar do t'ju thëje të gjitha nënave që presin me pas një fmi në jetën e tyre, për rrethonat e ndryshme nuk ka mundsojnë në momentet kur ato donë, duan një gjithë të tjilë? Uroj që Zotit i gëzoj gjitha ato femrat të cilat dëshirojnë të bëhen nëna në jetë, durim. Durimi është qelësi kryesor i kësaj pune, do të sa të kesh durim edhe arrihet. Zoti e ka caktu kur se cili prej nesh do të lindë dhe do vdes. Kështu që edhe për fëmijët e se cilit e ka caktu datën kur ata do vinë në këtë jetë. Kështu që vetëm durani, unë kom duru shumë. Këtë dishta me thonë, prej asaj që unë të një përsoa, fërmi e di që edhe faktikisht edhe prej asaj që ne ki ka tregu në vazhdimësi, ti ke qenë shumë e durueshme, por gjithmonë me shpresën që po, une një dhe do të bëhem nën. Duhet punohet në drejtim për gjdo gja, do të jo vetëm për të mi, po për krejt punt në jetë që dojmë me jari, duhet me punu, shu që edhe për këte neve në ështëdesh me punu shumë, drejt ati drejtimi, po ju them gjithave që mos ta humbin durimin. Nëse kanë të lashe, sa do të voglë atjen ato, le ta logarisin si një maraton, edhe do të arinë në finish, herë të kurë. Zote e ka shkru për gjithë. Gjatë procesi sa ke qene durushme, sa ka pas kriza ndo njëherë në jetën të ndë dhe që është kryesisht i ke menagju ato? Edhe unë jam prej mishit e gjakut, shtu që edhe unë nga njëherë e skaloj me një mënyrë të them, ka pas momente, ndështa që kam fillu me qajt, pse une, pse s'po munde me moralizu dëshirat, e gjana tila, po janë kaluse, edhe tashas që ju kujtoj, asë nuk më kujtohen, vërtet, është moment që ka shku, është arru, më ka gëzu zoti edhe, kjo është rëndësishme që po e shion maksimalisht. Dy persona që kanë uthtu shumë, dy persona që e kanë po botën bashkë me njëri tjetrin, qysh pja bojnë tash vetë të katërtit? Nuk penualim dorën, po vazhdojmë. Jemi mundu prej e filimit me imsu edhe thëmit me uthtu me neve. Do thot kemi marë uthime, qoftë ma të shkurta, qoftë ma të gjata. Ashtë të vështirë me uthtu me thëmi në moshën që këta janë? Filimisht, kur kanë qenë ma të vegjër, ka qenë shumë e letë, për faktin që krej që ka kanë desht, ka qenë me pi qomsht, me undru, edhe aqë, do thot s'kam bu zhurëm. Tash, pasi vajza është ma dinamike, ka fillu mos me desht me qëndru në ullësën e automjetit, shtu që ajo pakës puna shfaq problem se po qanë, mirë po mundohemi me qetsu, me marë me të mirë, me mashtru, edhe
prap se prap, dhe më pomunduemi mos me ndal atë që kemi bo edhe para se me qenë. Dhe të tash edhe me binjak, po kryoni kujtime në vendet të ndryshme. Gjithsesi. Por, me gjithat, zona, sigurisht do doja pak të këthenim në kohë edhe të raportit me Nikiun. So kanë, a kanë diku fmit, masak me të pyta, a kanë diku fmit edhe në raportin e juj, sa do pak? Po, qësh jo. Nuk e kom prit, gjithmonë kom menu që atash kur vinë fmit, kemi me qenë ndoshta edhe më të lumtur, po kish momente që po u bëjsh aq nervoz me atë që nuk po mujshe me adal ndoshta në i herë me thmi, edhe po e gjejshe partnerin, ose personin që e ki masafër të partnerin këtë rast, për më neki, po, edhe me ushfry. Kështu që ja ajte unë, ja unë të aj, pas ka kriza, jeta pas thmive, pas ka, normal është kjo. Më gjitha të bëm vite të shumë ta që jeni bashkë me njëri tjetërin, dhe tashmë jeni dy libra të hapura, po ashtu për njëri tjetërin. Ni kemi disa fotografi që dhe doja të ktheheshim pak në kohë dhe ta kujtonim periudat të ndryshme. Të kthehemi tek fotografia para prake dhe ta nisim prej asoj. Nëse nuk gabuem, kjo është një fotografi ku ti ke qenë për herë të parë me Nekin në një vend ku ai ka kënduar, po jo? Viti i ri i parë që kemi prit bashkë, komendu që mu kam shik të foto dhe komendu që si kemi mu, po i pas ka gjetë në kjo dhe ti pas ka dërgu. Viti i par i ri, do thot viti 2013, kur është vestu, 2012-2013, kemi pritë bashkë. Neki ka pas me performuat natë, po kom shku edhe one për herë të parë. Kjo ka qenë nata ku edhe one i kom njoftu të afërmit e Nekit, që kanë qenë prezent në atë mramje. Pastaj kemi shku, i kemi njoftu edhe prind e Nekit, pra ka qenë nata që unë jom njoftu më gjërësisht me familjen e Nekit. A më duke një si vllaj motër në këtë fotografi? A po tua? Seriosisht po, si do mështë të pjesa e syve? Nuk je e para që thu diqka tjilë. Në thojnë shumë shpesh, që po në gjastoni shumë. Nuk e di, ndështë ta. A keni ndryshu shumë prej kohës kur ka qenë atëherë dhe kur i takove për herë të parë dhe familjarët e ti deri tash? Në kërkesa, në ide, në bindje, në mënyrën se si e shihni jetën? Po normal, me kalimin e kohës, po ndryshojnë gjanat, po ndryshojnë gjdo gjarë, rrethnesh, kështu që ndërshta edhe na me kërkesa kemi ndryshu, po jo diçka drastike. Kush është më i përshtatshëm në mesin e juaj? Mes me edhe ne këta. Po, kush është më i përshtatshëm, kush është më pa më shumë, kush është më i këthin shumë? Në fillim të lidhjes, Neki ka qenë begi kokëfort edhe fështirë kalëshupe. Po me kalimin e kohës, ka fillu edhe mu kalit edhe kështu që tash po ma bën rafshka pakës. A mo na mundohem edhe me dhonë mesajshe për mes bisedave që i realizojmë. Qysh me bu partnerin me lëshupe edhe me arderi në pikën që po? Me ndryshu. Me kalimin e kohës, normal, ato raporti ndërsjellët i mirë, respekti, me kalimin e kohës, mashkulli fillon edhe lëshon pesë, e sheh që s'ka ku shkon. Udhëtimi i parë është në fotografinë prapa teje, por prej krejt asaj që keni përjetuar bashkë, cili mbetet ndoshta momenti më emocionues, zona? Prej krejt asaj është kjo rishta zi që ka në kando dhe ato tjerat. Po martesa? Edhe ajo ka qenë interesant, kom pas një ko në mendje që ka qenë momenti ma emocionus, po tash me ardhjen e thmive njëtë, kjo është momenti. Do të që ajo ditë kur kom shku me lindë, aj moment nuk kom shiet prej memorisë. Po sa shpesh kthehesh tek momenti që po e shohim në fotografi? Është dasma, po. Kthena, kur shkoj me i këshur fotografit, më kthen në memorje, janë momentet të këndshme. Sepse realisht është një moment gogja indishëm për krejt vajza, sepse është baboj që në një farë forme, po të dorëzën të kënjeri me cilin do të kalosh jetën. është moment i fështirë, muna me thonë, për faktin kër e she prindin, babin e mamin në foto i kom këtu, nuk kom prit babit që i mushën sytë me lotë edhe më ka emocionu shumë aj fakt, edhe sa jom lutë që mos qaj, kër e kom pa ata me sytë mbushën me lotë, kom fillu edhe une, po e kom kalu disi edhe atë moment. Ka qenë moment i fështirë, vërtet, po moment i bukur. Moment i fështirë për të mirë. A ndryshoj raporti me prindrit pas ju bonë vetë nonë? Ose më sakt bindjet e tua saj përket kujdesit për fëmijët? Po, edhe deri tash i kom pas respekt maksimal për prind, për krejt mundin që e kam bo për ne, për më narit neve tri vajzave, mirë po atë moment që jom bo anon e kuptoj shumë mundin e mamit. Fakt, unë gjithmonë kam qenë ndështë e lidhën ma shumë me babin, po masi që jom bo anon vet e kuptoj mundin që ka bo mami e me mpru dirin ditën që jom sot ndështë. A është e vërtet që ndo njëherë gradin me gjelozu nëse fëmijët
i dun ma shumë babalarët? Nuk e di ato akoma, se thmi tonë, edhe pse po vrejet pak diferencimi, do të të hera shkon me nekion, Aresi vjen me mu, ato avet se kemi fillu me... Është natyrshme, kjo ndodhë gjithmonë. Shumë e natyrshme, do të të nuk është diçka që kemi sforcuna, po ata e kanë zgjedhë qatë rrugë. Po, si nuk e di, ndoshta me kalimin e kohës, po normal, me kalimin e kohës ndoshta edhe krijohet ajo një dozë xhelozie, po për momentin jo, nuk e kam. Të kthehemi zona pak edhe tek aspekti profesional. Ndërkohë sa je në pushim të lindjes, sigurisht është kjo faza Leonis, ke mendu se çka konkretisht dëshiron me bo pasi fëmit, sigurisht të je në gjendje për me shku në kopsht. Unë e kom punën cilën e punoj prej 8-ve derin 5, për momentin edhe jam duke punu prej shtëpis. A do të veç ke fillu me angazhua? Prej ditës parë që kom lindë mund dhe me thonë, jam konë gjithmonë e angazhume, do të me e-maila, me telefonata, mirë po ma kanë mundësu që mos dalë në zyre, kështu që po punoj prej shtëpis, nga një herë dalë edhe në zyre, e kom një bashkëpunim shumë të mirë, kështu që nuk e kom pas problem as pak, edhe se kom menu as njerë tash kur të filloj me dalë në orar të plot, si do tjetë, mirë po kom e qemë shtirë, duhemi me i quth mitë në kopë, shtaja kuptohet, po gjendet gjithja për gjithë shka. Për saj përket televizionit, është me ndu ndë njerë me u këthy në ekran, ndoshta në një fazë tjetës të ndë që realisht ke gëzu dashni prej njerëzve, edhe ndë njerë din me të mungu kjo vëmendja edhe... Shumë e vërtet është, ka, që shtash edhe në fillim të emisionit, ka momente që ndoshta më mungon, po prapë thomë, gjithmonë televizionin e kombo si një loj hobi, do thot e kombo pun të dytë, edhe e kombo me knaci, se më ka sil knaci, do thot, më ka bo me undimi. Nuk është që e kom marë obligim të punës, që duhet me shku prej 8 për në mëngjes, dhe rin 5, do thot punë e tile strikte, e kombo shumë e qef. Ka momente që më mungon, po për momente në... Po pauzoj, pa, kom pas oferta, me njëherë mas lindjes mas 2-3 muj, kom pas ofertat, kthehem në ekran, mirë po ende nuk jam e gatshme, mendoj. Cilat ndoshta janë arsyet që nuk të bëjnë me qenë gatshme për me u kthy ekranit? Si që din edhe vetë, dalja në ekran është një punë begje e mundimshme, do të thotë nuk është që po vi nga rruga dhe po dalë drejt në emision, shikusi e meriton respektin, do të thotë maksimal, për me dalë në ekran ti merë diku në dy orë, para prakisht, për me u regullu, me gjithë ka me vesh, pastaj pregaditja e nëjson një marë me lajme, kështu që ledzimi lajmeve, duhet gjithsesi ti kushtohen 4 orë rëmbullaksoje, plus minus. E atë ko, për momentin nuk e kam, do të thotë 4 orë në tansi, nuk e kam, kështu që edhe pak po pauzaj. Aq ma tje për që ose të kuptova që zona s'po dike mu grimu vetë. E jo, e trajë, ajo mi merë minimum 2 orë. Zona, knaci që u takuam sët, po më vjen kesh tash kur po e di që na nuk kemi taku për kafe dhe për qef, po në emision, por gjithë sëse e vlerësoj shumë faktin që e dhe sot. Hisë pishpun, kur do qoftë, je mirë se ardhon, edhe me i pa bibat, edhe me pi kafe. Me knacin më të muave. Ishte knaci që e erda, fajmë dirit shumë për ftesën. Fajmë dirit si që e këta një. Falimin dirit shumë, me gjithashtu. Po shkojmë pak me marketing dhe po këthejemi shumë shpejtë.